Sjellja e gjithë kabinetit qeveritar nga Beogradi në Rashk, dy ditë para procesit zgjedhor, kanë qenë sinjale të presionit në të kundërt, një presion ndaj Beogradit, po presion ndaj Prishtinës, për të tregu edhe për të dhënë, dhe me thënë atë pamjen se sërbët janë të unifikuar, se qeveria e Beogradit është afër sërbëve të Kosovës, por që është në kundërshtim me çfarë do vlere, demokratike apo vlere, e cila është në përputhje me funksionimin e mirëfillt demokratik. Vetëm ta përfundoj, Raman. Ata në fakt, me atë sjellje dhe me këtë presion, kam parandalu që qytetarët e komunitetit sërb të kenë përfaqësues të vetë. Dhe kjo vetëm e ka vënë pa, edhe e ka vënë në piqendër edhe një herë, që komuniteti sërb në Kosovë, për dallim nga pakicat në vende tjera, ku shteti am mundohet që sa më shumë të ngrit interesat dhe të drejtat e tyre, punon në të kundër të interesave të komunitetit vetë.